Në akuzat e ngritura nga SPAK për korrupsion, pastrim parash dhe shpërdorim detyre që çuan në pranë nga ish-ministrin e Mjedisit Lefter Koka, majoranca qeverisëse nuk sheh asnjë përgjegjësi. Zëvendës kryeministri Arben Ahmeta si një nga të kallëzuarit penalisht në SPAK nga opozita për përfshirjen e të ashtu quajtur në afera inceneratorëve e shikon atë vetëm si personale. Përballja me drejtsinë është individuale, nuk është as kolektive, as politike. Prangosja Lefter Kokës për lëvizjen socialiste për integrim që në SPAK brenda 8 muajve kallëzoi penalisht jo vetëm ish deputetin dhe ministrin e saj, por edhe zyrtar dhe ish të lartë të pushtetit vendor dhe atij ekzekutiv, është i pamjaftueshëm për të zbardhur një nga aferat më të mëdha korruptive, atë të inceneratorëve. Sa më shpejt që të ndodhen përpara një akuze penale të gjithë ata që janë realisht të përlyer në këtë aferë, aq më mirë është për të gjithë ne. Jo vetëm për të gjithë ne si qytetarë, është një mundësi shumë e mirë edhe për organet e reja të drejtësisë të tregojnë që realisht kanë një vullnet për të çuar gjëra deri në fund, të mos merren me korrupsione 50.000 lekësha apo 100.000 lekësha të vjetra. Pra është marrë me zyrtar të një niveli që realisht nuk i ka shkaktuar në një dëm të jashtëzakonshëm buxhetit të shtetit, ndërkohë që flasim për qindra miliona euro. Emrat e kallëzuar penalisht nga LSI nuk janë të vetmit, thot antarja kryesisë së LSI-s. Sipas Silva Cakës, hetime do të nxjerrin të tjerë bashkëpunëtor pa e përjashtuar mundësinë e të qenit edhe nga e djatha. Praktikisht paditi kanë të gjithë emrat, edhe nëse do të thelloheshi diçka më shumë, ndoshta për të parë të gjithë emrat do të kuptonin fakt se cilat janë edhe lidhjet. Megjithatë, hetimet besoj që nëse do të zhvillohen në mënyrën e duhur, do të nxjerrin të gjithë emrat, majtas edhe djathtas. Si forcë politike nën siglën e së cilës Lefter Koka u bë dyherë deputet dhe ministri i Mjedisit në mandatin e parë qeverisës së Edi Ramës, LSI nuk sheh asnjë përgjegjësi politike. Në kohën që këto procedura zhvilloheshin dhe firmoseshin nga zyrtarët e Ministrisë Mjedisit, nga kreu i grupit parlamentar të Lëvizjes Socialiste për Integrim, zoti Petrit Vasili, i cili i bëri një thirrje Lefter Kokës për të ndaluar gjithë procedurën që ishte nisur. Kjo nuk u realizua, është e qartë dhe besoj që këtu del edhe gjithë pikpyetja e madhe sepse Lefter Koka u largua nga Lëvizja Socialiste për Integrim, pse mbajti mandatin në momentin që gjithë deputetët e saj dorzuan, pse kandidoi përsëri nga Partia Socialiste e tjera me radhë. Kështu që mendoj që përgjegjësia, qoftë morale, qoftë politike, Lëvizja Socialiste për Integrim në këtë rast është zero.